Majoranca ka pranuar propozimet e deputetes Jorida Tabaku për ndryshim të ligjit për koncensione dhe partneritetin publik-privat. Në fokus të ndryshimeve janë vendosur transparenca me publikun dhe detyrimi agjensisë së trajtimit të koncensioneve, si institucioni përgjegjës për regjistrin e koncensioneve, që të prezantojë një listë përcaktuar dokumentash. Forcimi kontrollit të raporteve financiare, kur si pjesë e vlerësimit duhet patjetër 50% e fondeve të jenë të siguruara nga burime zyrtare me taksat paguar në Republikën e Shqipërisë të personave ose kompanive të cilët kanë ndërmend që të marrin asete publike, mosdhënien e kontratave koncesionare, jo ashtu siç e ka legjislacioni shqiptar, me në rastin e pagesës së një gjobe kur pronari nuk dihet, pra edhe në rastin e kompanive offshore. Këto propozime pritet që t'i bashkohen nismës së qeverisë. Zëvendës ministri i financave Vasili Kaviero teksoj se tashmë janë duke punuar mbi draftin dhe në bazë të rekomandimeve të institucioneve ndërkombëtare. Propozimi për ndryshimet ligjore të vinë në kuvend në 6 muajorin e dytë të vitit dhe me parashikimin për të miratuar në fund të këtij viti. Prandaj ne do të gjykojmë sot që do të jetë e mira që të gjitha propozimet për ndryshimin e ligjit të koncesioneve të mund të diskutohen të gjitha bashkë dhe të formozohen në një draft të unifikuar. Komisioni i Ekonomisë rrëzoi propozimin e bërë nga deputetja Jorida Tabaku në lidhje me shfuqizimin e shtyrjes së ligjit për investimet strategjike për vitin 2023. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.